dëgjo fyellin ç’thotë. Tregon mërgimet e shkreta, qarë nga zeza botë, me fjalë të vërteta. Që kur si në kanë ndarë, nga shok nga miqësija, gra e burra kanë qarë, nga ngashërimet e mija, krahërore e kanë çpuar, e kanë bëre vrima dhe kam qarë, kam rënkuar me mijëra pshepetima, dhe me botën e gëzuar, bëjo shok e marë pjesë, dhe me njerës të hilmuar, bëna mikë me besa-besë. Puna, si do që të vjerë, unë qaj me malëngjime, me qdo vend dhe kur-do-herë, pshepetim kjo zemra ime, gjithë botën më dëgjojnë, po se jashtë më shohim, dëshirën s'ma kuptojnë, zjarin e brendshëm s'ma njohin. Njerëzit me mua rrinë, unë qanje më lëngjehen, po tufën e pshehën s'ma din, andaj kurës për të lehen, gjithë ta që janë darë, fyllit shok ju bën, shkallet e ti disa farë, në shkalluan mendin tënë, rrëmeti njërësisë, zëri fyllit s'është erë, ky është zjarri dashurisë, që i ra kalamit njerë, i ra qiellit e ndriti, i ra zemrës e nxehu, i ra verës e buqiti, i ra shpirtit dhe e dehu, i dha erë të ndavit, i dha dritë bukuris, i dha këngët bilbirit, i dha shije gjithësis. A ju zjarë i rane qiri, edhe duke përveluar, u bën kaq yri e diri, që i ba zotin tuar, nga ky zjarë zoti vërtet, që ka ngrehur gjithësin, hor një shkëndin e jetë, dhe për i soj njërzin. More zjarë i bekuar, unë me ty jam përzir, pa jam tretur e kulluar, po të kam shpirt, mos më lërë. Se kam vdekur, jam i gjallë e jam të jetë, jam në dritë të vërtetë. Dua shumë fjallë të tremë, po tremën mos i po një ujë, e ku shkruhen në kartë fjallë dhe gjuhë si zjarë. Thank you.
e dua gjithë jetën, se atje e gjithë vërtetën. Ytë, hanën, hapsiren, të mugëdit, natën, ditën, mëngjezit, djelin, dritën, mbrën, dhatë, erësiren, natën, kër është e qëtuar, edhe që sëndis dhe gjodhet. Qjelin, kër është i edruar, e hapsira ndritohet. E kër hapën herë herë, rete zeza stënder, vapën, vjeshtën, dimrin, verën, retë, shimë dhe lumenë, gjëmim, mjërgullë, përrenjë, dëborën, breshrin, erën, malet, fushat dhe priqet, krykat dhe kutat e shtigjet, o shëtimen, pyjet, grurët, shkëmpejt, kërgjet e gurët, lullet, barëdat që mbin e shpes që pëtërojnë, edhe kangërat që këmdojnë e në përdek lëvrojnë, dhe njerim e pagetim, dhe gjithë qësh në jetë, i dua si të nëndin, se nga do që të kthejnë sytë, sho atje, zotin e vërtet, që është një, e s'ka të dytë.